I dashur Muslim, kur po të shiha e po flisë për popullin, i prekur si që jam nga gjithë kjo dashuri e beft për teatrin, që ka shpërthyer në Tiranë dhe në gjithë Shqipërinë, papritur fytyra jote mu zëvëndësua me fytyrën e Sander Prosit, që thoshte në një rol të ti, e sa gjëra thua në emrin tënd të popull. Dhe me që kështu erdhi kjo punë dhe Shqipëria pa pritur u kthye në arenën ku përplasen bijtë e Shakespeare-it me një regjim të imaginuar në filxhanin e Ledit Macbeth, e duke qënë se ndërkohë jemi edhe në një kohë kur përballemi me një sëmundje ngjitëse, po ju kujtoj fjalët e Shakespeare-it juve këtu dhe të gjithë atyre që kanë zgjedhur të përfshihen. Atyre që kanë zgjedhur të përfshihen jo për një plan politik, po për një lëndim shpirtëror. Budallëku dhe mençuria ngjiten kollaj, njësoj si smundjet infektive. Prandaj zgjidhni me kujdes ata që dëgjoni, thot Shakespeare. Dhe me që teatrin e politikës sot e ka pushtuar politika për teatrin, atëherë më lejoni t'ju them se ky është një lajm shumë i mirë. Ky është një lajm shumë i mirë në këtë moment, kur nëse nuk do të kishim bërë të gjitha gjërat e duhura, mund të ishim këtu, ose mund mos takoheshim dot fare këtu, por mund të përjetonim një hall të madh, duke numëruar humbjet e jetës, plagët e rënda dhe kolapsin e sistemit tonë shëndetësor në kushtet e një përballje që shumë shtete, shumë më të fuqishme, shumë më të ditura, shumë më të zhvilluara se ne e humbën. Jeta më ka quar dikur pa dashjen time pran një njeriu të zemrës në një spital amerikan në Massachusetts. Dhe kur kam hyrë në spital dhe kam parë se çfarë ndodhte, kam menduar që kjo këtu është dora e Zotit. Se s'ka mundësi. Dhe për para syve të mi kam parë atë qënje për cilën do jepja jetën time të kthehej nga koma. Dhe sot, në atë vënd, ku gjëndet a i spital, numërohen dheri tani 6.000 të vdekur me vetëm dyfishin e popullsisë së Shqipërisë. Por, si çdo sukses, edhe ky sukses ka koston e vetë. Dhe kosto e këtij suksesi është pikërisht rritja e përditshme e numrit atyre që thonë kjo ishte lojë. Rritja e përditshme e numrit atyre që përqeshin, që tallen, dhe të atyre që tek gjithë ajo që bëm shohin fytyrën e vërtet të diktaturës dhe diktatorit që mbylli shqiptarët sepse i do brenda, që krijoi një zinxhir autorizimesh e lejesh dhe që i detyroi me pahir
të hynin në botën digitale dhe të vuanin padrejtësisht internimin në kolltuqet e tyre përpara ekranit të televizorit. Të vuanin padrejtësisht sakrificat e mëdha të një lufte të përgjatshme në krevat, duke fjetur pa nevojën për të shkuar në punë dhe kështu me radhë, Kjo është kosta e suksesit. Përderisa ne ja dolëm natyrisht që shumë kush duke bërë zgjedhjen e gabuar dhe duke mos dëgjuar këshillin e Shakespeare-it, që të zgjedhë ata që dëgjon, të bjerë pre e zinxhirit të infektimit budallëkut që kalon goj më vesh e vesh më goj. Brenda majt, Shqipëria do të jetë e hapur tërësisht kufit zoti Gjozit e Shqipërisë ndërhyj asnjëherë në vendet tash. Dhe ne do të përgatitemi për sezonin turistik. Natyrisht, jo duke ju kërkuar atyre që bëjnë zgjedhjen e gabuar, duke i kthyer shpinën të mallit Shakespeare. Ndërkohë që i kanë sytë të ngullur tek teatri, por duke u përgatitur ne vetë, që në rast se do të vijë një val tjetër, që do të jetë më e rëndë, po ja u them sot, se sa ajo që kaluam, edhe për ne, edhe sikur të përsërisim një datë gjëra, sidoqoftë, ta përballojmë përsëri me atë dignitet dhe me atë seriozitet që e përballuam, duke e vendosur Shqipërinë në atë grup shumë të vogël vendesh që sot shihen me admirim për rezultatin e arritur. Jam shumë krenar që shumë kolegë të mi, jo më larg se mbrëm, presidenti i Republikës Turqisë, për të mos i numëruar të gjithë, po më jo më larg se mbrëm, më kanë shprehur këtë admirim për çka ka bërë shteti shqiptar dhe për çfarë rezultatesh janë krahas emrit Shqipërisë në tabelën e përgjithshme. Por është sigurisht diçka mashtrim, siç sapo e konfirmuan mustaqet e nostalgjisë. Por sepse zoti Gjozi për herë të dytë tash. Kur njeriu s'ke vetëm ti mustaqe. Kur njeriu mos personalizo mustaqet. E kalon të keqen? E kalon të keqen? Është i prirur ta harroj shpejt. Ndërsa kur përgatitet për të përballur me të keqen dhe e mund ato me lehtësi, atëherë ka prirjen e gabuar të mendoj se e keqja që kishte përballë nuk ja vlente mundimin që u bë. Si dhe qoftë, kjo është histori. Ka kaluar një fazë dhe unë jam i bindur se në të gjitha rastet kur të kujtohet kjo kohë, të gjitha ata që zgjedhin të dëgjojnë njerëz të dur, zgjedhin të lexojnë fjalë të dura, zgjedhin të arsyetojnë në rrugën e dur, do të respektojnë çka ne bëjmë. Por sigurisht do të hapemi. Do të hapemi, po jo si tek teatri. Si tek teatri ku papritur u tur turma si sheshi tek përsheshi. Turma e përgatitur prej shumë kohësh, që e kishte hipotekuar prej 2 vjetësh e gjysëm, atë godin si kështjelën
prej ku do të organizonte sulmin final vendimtar mbi dhe mbi regjimin. Mirë po, çdo njeri ka një dobësi. Dhe dobësit njerëzore dalin me shpirtin. E kur dobësia është që mbi të gjitha vjen gjumi dhe kapesh në gjum, teksa je duke ndërruar se tani më ke triumfuar dhe hap syt dhe shehe që kalaja ka rënë, ka dhimbje, ka shumë dhimbje, ka dëshpërim, ka dëshpërim. Dhe është një dëshpërim i pangushëllueshëm, sepse ngushëllohet dëshpërimi i atij dhe i atyre që humbin një betejë kur kanë përcaktuar rrugën dhe objektin. Por nuk ngushëllohet dëshpërimi i atyre që kanë zgjedhur një betejë në rrugën e gabuar me objektin e gabuar, se nuk po shtoj edhe me kundështarët e gabuar. Habitem si nuk na kanë njohur akoma, habitem si nuk na njihni akoma. Habitem si nuk do doni të kuptoni se ne themi atë që bëjmë dhe bëjmë atë që themi. Dikush më mori, më qoj një mesaj. Edhe më tha, po si mor burë, tha, mirë nuk u lodhe, po si su mërzite 21 vjetë dhe nuk ju ndave dhe i sa e prishë. E pra, përgjigja shumë e thjeshtë. Unë nuk kam ardhur dhe asë nuk rrim politik për të kapë qatë kapë. Unë kam ardhur dhe rrim politik për të bërë sukses dhe për të luftuar për bindjet e mia. Nuk jam shumë i zoti për konsensus dhe nuk më vjen zor për këtë, sepse unë jam i politikës së bindjeve dhe i luftës për bindjet. Ndërkohë që duke u kthyer tani tek dhimbjet dhe lëndimet, ja vlen të vazhdohet, të flitet, sepse shumë kush, pa fajsisht, që s'ka lidhje fare, drejt për drejt, asme ata që humbën kështjellën e hipotekuar dhe të zënë me forcë prej 2 vitesh e gjysëm, po asme vetë teatri, mund thot, dhe thot, po mimë, pse shkoni dhe i bini, një godine të vjetër, bota nuk i prish godina të vjetëra, bota i ruan. Atere, kërkon shpjegim, dhe s'pari kam një pytje, për gjithë ju këtu, dhe për gjithë ata që janë shqetësuar. A i dini ju se a i projekti që ka qarkulluar tinzisht në formën e një vizatimi poetik të arkitektit italian dhe që është shitur dhe në mediat dhe në zyra dhe huaja si vepra e prishur, nuk është realizuar kur? A i dini ju që autori nuk e ka njohur kur pjellën e vetë, si tijen, sepse ai projekt filloi për të qenë ai që duket në vizatimet e arkitektit italian, por nuk vazhdoi. Erdhi lufta dhe tironësit me pus e me carac dhe me mustaqe hirënda që flasin në emër të asaj kohe. A e din që në parqet e Tiranës
në kopshtet e Tiranës u mbodh grur në atë kohë. Shihje ka do thonë ju tani mbjellja e grurit me godinën e teatrit. Ka shumë lidhje, sepse në atë kohë rendi autarkik që u vendos nga regjimi që na i la vepra dhe plagët në këtë vend shkurtoi në mënyrë drastike fondet për të kaluar luftës dhe thjeshtoi drastikisht pa pjesëmarrjen dhe as lejen e autorëve të gjitha projektet e godinave që kishin nisur ndërtohesh. Dhe faktikisht godina e teatrit kombëtar nuk është fëmija i ligjshëm i autorit italian, po është fëmija bastard i një marrëdhënie mes autorit dhe autores që ishte lufta fashiste, që duhej ushqyer me para dhe me grurin e mbjell në parqet e Tiranës, në kopshtet e Tiranës. Pse e them këtë? Pse e them këtë? Ishte vepër e mbretërisë, thonë mustaqet në fund sallës. Po, e vërtet, u nis. Por mustaqet kanë një gjë, duken, po nuk dëgjoj. U ndërpre nga lufta dhe vepra për këtë arsye kur nuk u konsiderua as nga regjimi i vjetër, as nga të gjitha ekspertizat e pasme, si një vepër e denjë për të futur në listën e monumenteve të kulturës shqiptare. Nuk ka në asnjë dokument një resht ku të figuroj se kemi të bëjmë me një monument kulture. Pra atë vepër askush nuk e ka hequr nga lista e monumenteve, sepse askush nuk e ka dhënë në listën e monumenteve. Nga ana tjetër, mua më vjen jashtëzakonisht mirë që sidoqoftë prapë se prapë kur bëj fjalë për të më luftuar, për të më kundërshtuar, futen element si ngjyrat, si teatri, bëhet kultura, debat, çka as nuk ka qenë më parë, asnjëherë, dhe as do jetë më pas. Sepse këtu kemi qenë, këtu kemi qenë, këtu kanë qenë të gjithë, kur qeveria e atyre që sot kanë rënë si faja nga fiku dhe tani u shkputur elastiku, ishte angazhuar për të ndërtuar teatri i ri kombëtar tek piramida. Dhe kur unë kryetar bashkie kam pritur në zyrë një dërgat të një investitori të njohur shqiptar, miqësor, në vdejnë Lazri me familjen e kryeministit të kohës, por unë nuk e kam zakon të përdor kur emra njerëzish biznesmenës, sepse unë nuk jam rrugaq, vetëm rrugaqët e përdorin foltoren, mikrofonin dhe fjalën që e kanë marë si porosi nga populli për të sulmuar njerëz me emër mbi emër, të cilët janë në punën e tyre si biznesmen apo si qytetar të vendi. E pra ky investitor së bashku me një grup gjermanësh, një grup i njohur gjerman, kanë ardhur në zyrën time si kryetar bashkie, më kanë qitur projektin e Plaza Shopping në truaj e teatrit kombëtar, sepse duhej që bashkia ta mbështesë. Projekti ishte i bukur. Ishte një
shesh me dyqane, bare, restorante, aty ku sot është pishina, shuhet, por ajo pishin në mes të teatrit thjesht ka shërbyer për bretkocat, që për një kohë gjatë, në kohë ndryshme, ishin të vetme spektatore, dhe për të larë makinat e aktorve me ujë qezme. Aty kthehej në shesh, dhe aty në formatin e godinave bëheshin 2-3 kate. Dhe ishte i bukur, i thash shumë i bukur projekti. Por këtu do të ndërtohet teatri i ri kombëtar. Jo po teatri i ri kombëtar, po bëhet te piramida. Teatri tek piramida mund të bëhet, thash. E dyshoj. Shumë. Sepse teatri nuk është plateja. Teatri është skena. Dhe teatri që duket është shpeshherë gjysma e teatrit që nuk duket. Që është gjithë çka ka mbrapa për të garantuar gjithë suportin teknik dhe logistik për atë që ne shohim. Dhe piramida nuk e ka këtë mundësi. Megjithatë, i thash, kjo nuk bëhet. Mirë, po e bukur është që nuk u bë ajo, por nuk u bë asaj. Teatri tek piramida. Për cilin nuk u harxuan miliona imaginare eurosh. Si milionat imaginare të eurove që Lady Macbeth sheh në filxhanin e saj, dikur i shifte për veten, dhe tash i shet shumë fishuara nga sekëldia, se të tjerët janë si ajo dhe bëjnë si ajo, dhe po ja marrin gjitha dhe kur ajo të vi, bashk me Hamletin, të jesh, mos jesh, në pushtetin e popullit, nuk do këtë mbetur më asgjë. Jo, 6 milion euro të investuara tek piramida. Dhe natyrisht, të investuara pa problem dhe pa zhurmë, sepse bijit e Shakespeare-it, dhe kurtizanet e komedive franceze, në atë kohë kishin punë tjera më të rëndësishme, s'kishin kohë më eshin me teatrin. Rezultati u vunë ca shkallë hekuri nga brenda, dhe ndërkohë, si për çudi, u zhvesh piramida. Të gjitha pllakat e mermerit u morën gjatë ndërtimit. Kanë shkuar për shtëpitë e dyta në brigjet e ngrohta të Adriatikut pranë qytetit. Apo kanë shkuar në kodrat e diellit të hënës për tualetet e reja të elitës teatrale të Shqipërisë, unë këtë nuk e di. Mbase kanë shkuar edhe për pllaka përkujtimore nga ato të kthesave ku shkruhet këtu çimit i preu rrugën e jetës pabesia. Keni parë ato lapidarët në rrugë që ishin dikur, i kemi hequr në heshtje, sepse ishte i vetmi vend ku rrugëve gjeje lapidar dhe tuajt kujtonin se buz rrugëve ne kemi zhvilluar luftën e dytë botërore. Dhe ka pasur thuaj që ndalonin dhe ose faleshin ose respektonin, ndërkohë që aty ishte vrarë dzoni nga ca shok që e prenë bes, ose ishte vrarë gazi që i kishte dhënë më shumë gaz se ç'duhet makinës ti, dhe ja kishte lënë puthjes së pemës me turirën e makinës jetën e vetë. E pra, ky është një moment fantastik. Për ta përsëritur Shakespeare-in për të gjithë njerëzit, Budallëku dhe Mençuria janë smundje ngjitëse që të kapin shumë shpejt, prandaj zgjidh njerëzit që dëgjojnë, o njeri,
Zgjidh njerëzit të gjon. Dhe kur i dëgjon se jemi, dihemi. Mos me ndoë lahvet që thuem për ta. Po pyet vetën, çfarë kanë bërë këta? Dhe këtu vjen protesta e vërtet e komunitetit teatror kundër projektit të ri teatrit. Kush ishte protesta e vërtet? Protesta e vërtet ishte ajo që mblodhi aty të gjithë bashk dhe kur çdo kush merrte mikrofonin dhe shfaqej në kamera, nuk ishte poshtë një sigël, një si quhen këto tavolanë se ti di këto fash, lajme shpejta, si quhen këto headline, banderol, thot zotnia po më shpirt nga Kamza, banderol e quni ju atë po nejse banderol digitale. Dhe shkruajnë artistët dhe aty del një portret që ti thua ku e kam parë. Çfarë ushqimi shpirtëror ka marrë nga ky njeri? Dhe ndërkohë ai gjatë fjalës futet në librat e shtëpive tona, sepse është artist. Ata që dilin poshtë tek banderola digitale kishin emrin e tyre. Robert Ndërlita, jam kundër. Leka Bungo, jam kundër. Plum Kula, jam kundër. Gzim Kame, jam kundër. Viktor Gjusi, jam kundër. Altin Basha, jam kundër. E të tjerë, e të tjetër. Dhe ti nuk ishe nevoj fare, të zoj emrin, se ty fytyra që thoshtë jam kundër, të thoshtë ore këtu ka i problem. Si ka mundësi që kjo qeveri do të bëjnë projekt për shpinë e re të këtyre njerëzve dhe këta njerëz janë kundër? Ku janë të sotë? Ku janë të sotë? Ata janë që të gjithë, që të gjithë, në pritjet në nëzitimit të ati tri. I madhi Kadri Roshi që sot në she nga lartë, e ju she ju e ata dhe thotë, e morë qënër, ati e nga lartë në ato mjekra dhe bustaj dhe veta, dhe nuk ka gojtë fra sot. Por vetëm ju nënqesh me ato sy dhe ti që shpojnë ajrin me mira kilometra, e kalon amanet ndërtimin e i tatit ri me fjallë të veta. Amanet. Na in frash rima që ju e dini për atë që ka bërë Bakti e Busi, se ju nuk e dini që ka pas dhe një na in tjetër. Kur themi ju, mos u shqetësoni se nuk e kam thjesht me ju që jeni këtu, se ju nuk e dini e nuk e dini. E kam me ata që nuk janë këtu dhe nuk e dini. Pra na in frashi është fakt, u smur dhe humbi jetën në atë skenë si rezultat i ftonës që nuk e ndali dot që të vazhdonte dhe të rrinte atje dhe e thonë gjithë. Po, prezentoja, është nga ato, nëse kush është kujtë, thaj kujtë. Po, kush është kujtë, Samiu është. Po, Samiu. Kera Bdyrin, po, a i është ke pjesa e emisionit Protokalli. Dhe të tjerë dhe tjerë. Këta njerëz shkruan vetë, publikisht, një peticion. Ku me nënqeshjen, ja dhe mustaqet, që sjellin zërin nga sheshi, i ke dhënë para. Pra, në këtë vënd, blihet gjithkush, sa do që të ke dhënë për këtë vënd. Në këtë vënd, korruptohet gjithkush, edhe në qëse quhet Robert Ndërlita, por vetëm Luli dhe Monika janë aty për të luftuar të gjithve dhe për të pastruar Shqipërinë nga korrupsioni, së bashku me dramaturgun Plak dhe me komedianin në zyrën e presidencës. Këta janë ata të vërtetët. Këta janë ata që duan t'ju shpëtojnë në popull
nga ne, Jack Pirsit, kriminelet, mafiozët, njerëzit e Sarajeve, të kesh një shtëpi që ndërton vetë, se kështu ta ka qefi, me një formë që sësh si tjera, në një katund, dhe t'jesh i rrethuar nga të tjerë, komshi, me shtëpi me 2, e me 3, e me 4 katër, je në sarajet e krimit, kurse të shplash teatrin nga lartë poshtë e ka poshtë lartë, sa në brek, e sa në kodër, e sa në qytet, në shtëpi që nuk numërohen, je në barikadën e rezistencës, e qëndresës, e një lufte finale, e revolucionit, e të gjitha këtyre. Dhe prandaj, në shumë e thjesht njerëz, shifini, shifini, dhe thoni, ky që flet, kush është? Se dakord, teatrin e Duma, nuk mund të them. Larg qoftë mendoj unë që plaku digital, që mbush me banderolën e ti digitale që gjithë rjetin, nuk e do teatrin. A ishtë një dramaturg i lindur. Larg qoftë them unë që nuk e do Lulzim Basha teatrin. A ishtë një artist i lindur. Një aktor që i është huazuar politikës për t'i dhënë asaj shpirtin shekspirian. Them unë që nuk do teatrin Ilir Meta. Si mund t'a them këtë? Si mund t'a them këtë? A ishtë gati të vendosë balin e ti mbi kushtetutën dhe të bëhet njësh me atë shqiponjën që është në atë kopertinën e kushtetutës dhe të shfaqet papritur pakutuar në një martë lartë duke u parashituar me çim pekën si çantë në krah për të na uturur dhe për të na ngrënë mëlçinë gjithve. Pse? Për teatrin, pa tjetër, për Shakespeare-in, për Molière-in, pa tjetër dhe për Voltaire-in, për Voltaire-i është i Monikës. Monika është me Voltaire-in. Lëre pastaj një budinë e madhe dhe një budinë e vogël. Aktor që mbasi mbajnë fjalimin, turën të përqafojnë artistin, lulin. Këta janë të pavarur, këta vinë në emër të shoqërisë, këta janë qytetaria e ngritur kundër diktaturës, këta duan të shëmbin regjimin dhe mbajnë fjalimin dhe për herë të parë është e vërtetë, kanë emocion. Pse? Sepse i shef lulin. Budina i madh, unë jam në shtetas italian, unë nuk e njohë si shtetas italian, e njohë si autor rolesh në filmin realizm socialist, role dytësore përgjithsisht, se ishte njëri i mirë dhe ishte shumë komunist. Por në drejtë e ti, komunist ishte dhe Saliu, në drejtë e ti, po këta të gjithë në fakt nuk ishin komunist, këta përni teatr në atë ko që të shfaqëshin pasaj si shpëtimtarët e Shqipëris nga komunizmi. Dhe këta ishin të infiltruar, të infiltruar, ishin futur në partinë e punës si diversant dhe falë aftësisë tyre aktoriale. Ata kërkonin skenën. Nuk ishin skenën ato. Ajo ishte skena. Njëri merrte një rol, andej, që thoshte, shoku filan, gabova, por të gjithë gabojmë. Dhe shoku filani thoshte, këto nuk janë gabimet e një kuadri në rritje, po të një njeriu në rëndje. Dhe aji, me ndonëte me vete, sa të ngrijemi të gjithë të shporëmi u komunistëve, dhe u të s'kam që bëjë. Dhe jemë këtu, të vazhdoj të bije si njeri, dhe nuk do rritëm si kuadrë, por ama vetëm kur të vi koha jonë. Koha jonë dhe Nikol Lesit të dytë, se i pari, ishte një figurant i vogël të gazeta e Leshës. Shkruan dhe për inim. Por dhe aji, shikon të këta, e thoshte, o zot, po vjen dita Shakespeare-in, po vjen dita kur, o zot. Nejse, këto janë vërteta. Dhe këto vlejnë për të thonë njërës dhe aji, shifin, kush janë? Kush janë, o kush janë ta që flasë? Kush janë ta artistë që flasë? Qa në kanë dhe në këta ne? Qarë të në dhënë këtanje? Dhe shqyrë që nuk që nevoja që ta këthenim në atë salë në spital. Se aty mund të shimë përbaluar koronën, por ose pacientë dhe dhe jakëshin ngrën veshin miu, se është
është gënja e veshit atje. Vjen si rezultat I bashkimit edhe të mijëve në revolt. Ku kishte për mijë të Tiranës, më mirë se Godin. Në cilin vend në botë, miu, ishte njësoj si artisti popullit. Artisti popullit recitonte, luante dramën e madhe të shoqërisë, miu lëviste në këmbët e tij. Edhe I bënde kashëllëk figurantëve të tjerë të kopes mijëve që ishin për vrimat e tjera, poshtë këmbëve të spektatorëve. Pra odët I hanin veshin në I pacienti, mit. Ose do t'i kapte ftoma nga nxehtësia. I majnonin gjithë të nxehtësi që na pushtoi të javën e fundit, si ku aty t'ishte një pavion, dhe aty t'kishim pacientët, që të ndodhë. Por në si do qofë nuk u ta bënim të pse, se dy vjet e gjysëm, ajo nuk ishte godina e shtetit. Ajo ishte institucioni I shtetit I zaptuar nga këta që u përgatitën nga partia e punës, ja hodhën partijës punës këta, po partia e punës I përgatitin këta dhe pristin ditën finale. Këtë di mëslimi, për ndaj nuk shkon atje. Se mëslimi ka I të mirë, nuk I dëronë ata. Ta se kohë. Se mëslimi thot, unë kam lindë mbrapa, me gjithë se figurojnë certifikat që linda për para. Êshtë e drejtë, njëri ju e thot. Mamaja më lindi në kone komunizmit, unë u bëra pioner, por unë fakt linda, vendosa të lindë në vitin 1910, kështë demokracia, me Saliun dhe me shokët e tjerë. Edhe unë isha aty sigurisht. Dhe në fund, për ta mbyllur, se mund të flasë si a 21 vjetë që e presë momentin kur do pastrohet ajo fush, jo për të cilë fushën kompanin, por për të ndërtuar teatrin e ri. Për të ndërtuar teatrin e ri kombëtar, që do tjetë, pa diskutim, një teatr I denjë. Në fratë parë njerë, për ata shumë pak njerës që shkojnë teatr dhe që duhet të shtohen, se po të shohësh sa bileta shiten për teatr në Republikën e Shqipërisë dhe sa prej tyre I blejt gjithë njerës, thua me vete, po si ka mundësi, po si ka mundësi, aty e kishin teatrin. Pse nuk e mbushnin dhe nuk, pse nuk ra ky teatr nga dalldia e këtyre protestuesve që hynin dhe shikonin dhe të shikonin Dezdemonën, të paktën Dezdemonën. Pse Dezdemonën jo? Nuk vajti njëri. Ralf, të ke vajtur, e di. Ke shoqëruar ambasadën franceze. Por, edhe ambasada franceze që atë bënde I vinde ftesa. Shkëlqesia juaj, zonja, zoti ambasador, unë ne kemi mirësin, kënaqësin, t'juftojmë në shfaqjen Mustaqi dhe Çelos, premiere, një trupe, etj. Dhe vinte shkreta, dhe pastaj ikte dhe lutej për shpirtin e Molierit dhe atyre tjerëve. Qofshit qetë. Teatri I ri do të ndërtohet aty. Kam dhe I lajmë tjetër për ju, po nuk dhe atë plotë se sot kam, do jemi pandehur në tek Sokol Balla, bashkë me viktimat e dhunës policore, që me zi për presti kemë për balë. Me gazetarët, me cilët policia ushtroj një dhunë të përpichme. Jam I pandehur, do shkoj dhe ata. Por gjusë me lajmi dhe është që me që Godina e arkitekt italian nuk ndërtua kur dhe me që ka jo këta se këta asë dhënë të dinë fare për Godinë po ka njerës të cilët në kam për të reflektoj në këtë situatë për një mangësi, për një bashlëk për një bunges, për një quen që duesh për një lëndim, që në basi I garu dhe nga jo, që të vjen dhe nga jo, që e kej gjithmonë për pare I gjë dhe që ajo sytë, kur të thonë që shiko se u hodhë nga kati tret ajo goca, ti thunë mos, si iku. Ose u prish, ose pra projektin
Ne do marim projektin original, mot a mot. Dhe do t'ja u rikthejmë. Jo aleancës për politikën me teatrin. Jo artistëve dhe politikanëve, artistëve politikanë dhe politikanëve artistë që e mbledhur atje, por do t'ja u rikthejmë fëmijëve. Do t'ja u rikthejmë fëmijëve si pjesë e një programi më të madh dhe përputhen gjërat dhe do ta kemi mes nesh. Jo aty, dhe jo teatr. Për më shumë, do të shikoni, do shpjegojmë prej dhe atëherë do shikojmë pelegrinazhin që do bëhet për shkuar te Karagodina. Atëherë te Karagodina do shkojmë vetëm fëmijët, mësuesit e tyre, për t'ju mësuar atyre vizatimin, për t'ju mësuar muzikën, për t'ju mësuar aktrimin, për t'ju mësuar poezin, për konkurset e fëmijëve e tjerë e tjerë, edhe për t'ju treguar se çka qënë Tirana dikur, dhe mbas edhe në një nostalgjik, mbas edhe në njëri prej këtyre, por dhe këta që më rëzitën, kur t'ma një veshja e është diku tjetër, nuk të shkoj. A më mjetët, bolë tani, bolë morë ma të ne. Shu të ndodhi. Por me ndodhi që javlen dhe dobem. Ndërkoj që, po, e vendosim vetë. Pse e vendosim vetë? Pse e vendosim vetë ne këtë i dashur Alfë? Ne e vendosim këtë vetë, sepse ne jemi zgjedhur që të vendosim. Nuk jemi zgjedhur që të vendosni ju, apo të vendosin ata që si janë zgjedhur, dhe që madje ikën dhe nga këtu, për punë tonë. Janë të ndara punët. Demokracia është gjithë përfshirje, thonë, edhe unë e pranoj. Ja, ti thua numra, ti fillon nga numrat dhe ti lufton për sistemin, se thua po kap dhe unë në i numri shkreti, se po së dyshoj sistemi, u bëra o. Unë nuk thash është numra, unë thash, demokracia është gjithë përfshirje. Është drejt e se cilit të thot atë që mendon, dhe detyrim i gjithkujt të dëgjoj, edhe të flasë. Demokracia është përpjekje për mirë kuptim, është përpjekje për konsensus nga njërë, po demokracia nuk është unanimitet. Dhe nëse ne kemi arritur të kemi mirë kuptimin, mbështetjen, e të gjitha tyre që ju përmëndan parë, nga Robert Ndrenika, tek Plumkulla, drejt e Gatim Basha, dhe të tjerë, ne kemi kry për te gjdo gjërësie, por të në thua është tani t'ju more dhe shpekta, po shiko se janë nja dy veta, tje njoni është një tali, në fakt janë vlezër, njoni është një tali, këtë tjetër është këtu, që nuk dukdo. Ani, dhe t'i lësh, të rrinë dy edhe gjysëm, ta kthejnë atë në konvikt teatral, dhe të mbajnë atje fjalime, i mbajnë të gjitha fjalime, dhe pastaj thua është dakord, me që këta s'duan, ne kalojmë një temë tjetër. Unë nuk kam marrë këtu për të kalojmë temat e tjera. Nuk kam marrë të detyrë që të kalojmë temat e tjera, sepse, sigurisht e di, janë kosto, është bajtë e madhe. Dhe me që jemi të teatri, e thotë Molieri, me lafe janë gjithë njësoj. Janë veprat që i dalojnë njërzë një një tjetëri. Dhe në këtë Shqipëri me lafe, me lafe në jemi gjithësoj. Me lafe jemi gjithësoj. Gjithësoj. Gjithë kriminel, gjithë ajduta, gjithë mafios. Qa të thua, qa të bësh, si të rezistosh kur të del tjetëri atje, një analfabet, me doreza të zeza, të fletë nga Prishtina dhe të thotë, bafja, krimi, mos të bilë, mos të folë, qa të thush ati? Me atë ke dy rrugë. Një, të kthesh në prift dhe të lutesh për shpirtin e ti. Dy, ti besosh vetëm gjërave që të bëndon dhe të pranosh koston për gjëra që bëndon, duke mos e harruar kur ustajnë e math Faik Bejkonicën, që thoshte shqiptarët, dhe nuk e kishte për popullin, e kishte për këta, që flasin në emër shqiptarëve, që vdesin për shqiptarët, që janë aty vetëm që t'i ndihmojnë shqiptarët, të shpëtojnë nga shqiptari i radhës, që në fakt ju ka zënë aty rrugën të falin gjithë shka, thot,
Beu i madh, po nuk të falin suksesin. Suksesin mua dhe Partisë Socialiste nuk na keni falur, nuk presim na e falni, por ama një gjë është e sigurt. Llafet të atyre atje dhe emrat atyre atje do bëhen plur, ndërsa që veprat tona do të flasin për ne edhe kur ne të mos jemi më në këtë qytet.